Mirë mbrëmadhe, mirë së gjemë shikuesit të nderuar, sërish me emisionin ton dhe të juajin kuptohet provita, ashtu siç ju paralajmëruam edhe javën e kaluar, këto të hëna deri në fund vitit, po ndoshta edhe gjatë muajit janar në studio do kemi përfaqësues, menaxhues të institucioneve shëndetësore publike, më saktë drejtoreve të spitaleve të përgjithshme si këtu në Shkup, po ashtu edhe nga qytetet e tjera, sonte radhën e ka drejtori i spitalit të përgjithshëm me veprimtari të zgjeruar në Dipër, doktor Baki Alili. Mirëmbrëma. Dhe gjithashtu drejtori i spitalit të përgjithshëm nga Gostivari, doktor Jakub Jakubin. Nderimet e mia, mirë se erdhët në Provita. Mama, besoj se e bëra një zgjedhje, një kombinim të mirë, nga se e marrim parasysh faktin se doktor Bakiu na vjen nga Dibra dhe ju jeni nga Gostivari. Dhe në këtë aspekt, do të thënë, do e zhvillojmë bisedën sonte, duke ju pyetur dhe ju duke na informuar si për aktivitetet, risit, gjithsesi edhe për problemet me të cilat ju si menaxhues të spitaleve të lartë përmendura, po ballafaqoheni gjatë këtij viti dhe normal më vonë edhe për planet në të ardhmen. Doktor Bakiu, do filloja me ju, jo vetëm që jeni domethënë nga një qytet që gjendet edhe pak më larg se sa Gostivari, por gjithsesi nga se kemi edhe një risi të cilën sot e kuptuam. Ju, domethënë, keni marrë një status nga Ministria e Shëndetësisë pak më ndryshe se ai i deri tanishëm. Si do e kishit të sqaruar dhe për çfarë statusi bëhet fjalë? Ose si tani quhet Spitali i Dibrës, që dikur i thonim Spitali i Përgjithshëm nëse nuk gaboj? Jo, së pari që zërasi faleminderit për aspektin që na bëtë. Mbi të gjitha është ajo e palodhshme për kësillu e për emisioni Provita, për disa vite me radhë, dhe t'ju uroj suksese. Sa e takon për spitalin e përgjithshëm me veprimtarinë të zgjeruar të Dibrës, në aspektin pa kronologjik, me pika të shkurtura, është një trashëgimtar juridik i qendrës medicinale të Dibrës, ku në 2005 u bë ndarja në shtëpi shëndeti dhe në spitalin e përgjithshëm. Mirpo, me datën 1 qershor të vitit 2018, në vendim të qeverisë, u bë përsëri bashkimi i shtëpi shëndetit në spitalin e përgjithshëm. Spitali i përgjithshëm i Dibrës e faktisht një shërbim sekundar dhe gravitojnë këtu pari komuna Dibër, qendra Zhupë dhe komuna Mafro-Frostushë. Me 20.000 banorë. Afro një numër për afro 20.000 banorësh. Është një vend më territor, si me thanë, kodinomalor, si të mos me linja të komunikacionit të vështërsuara, në kohën ose në sinën e vjeshtës. Thjeshtë, jemi pak lartë nga qendrat si që Shtetova, Shkupi, apo Sluga dhe Ori. Më në pyetjen e ju që përmendët, sot bashkëpranuam, statuti është nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, çka kuptojnë këtu pari? Këtu pari kuptojnë që një numër i më pashme që ishin si reparte, faktisht është bë një përpilim i statutit, ose një refriskim në sektor të veçantë. Në të sektorin e kemi pasë si shërbim kirurgjina, tash e kemi sektorin e kirurgjisë me ORL, mandej të ginekologjisë me anesteziologji, reanimacion, pediatri ose sëmundje të mbreshme është veçan, sektori pediatrik për sëmundje të fëmijës është veçan, mirë po kemi tash edhe sektorin për diagnozifikim. Këtu pari përfshihet laboratoria dhe rengeni, dhe sektori për ambulanta specialistike konsultative. Në mesin e këtive, kemi edhe shërbimet. Ke shërbime kur flasim, kemi shërbime e ndimës së shpejtë, pra ndi këtu dësha të potencoj, se jemi tash me shërbim ose me veprimtari të zgjeruar, në këtë i faktikisht të shërbimi shtëpjak dhe patronazha polivalente. Asaj tako mande kemi edhe plus shërbimin e fëmijë parashkollor dhe shkollor, e cila zgjatën deri në moshën 14 vjeçare dhe shërbimi i stomatologjik për nxënësit në moshën 14 vjeçare. Në rregull, ne do vazhdojmë atë se çfarë krejt, domethënë, punohet në spitalin e juaj, çka nuk punohet, risit, problemet, investimet dhe shërbimet para se gjitha, se cila, domethënë, u amundsoni mos klasi edhe për kuadrin, nga se tek Spitali Dibrës mungon kuadri, është deficit. Kemi deficit. Po do ndalemi në atë, të shohim tani se çfarë risish po na sjell për fillim të emisionit të drejtori i spitalit të Gostivari, doktor Jakupi. Shoni, përshëndetje, mirëmbrëma dhe faleminderit për mundësi që më dha për të prezantuar spitalin e Gostivarit.
Për ato që ka tha, drejtori i spitalit të Dripës, ajo spitalin e Kostivarit nuk e tangoi, që që nuk u bo fuzioni dhe bashkimi i spitalit me shtëpinë e shëndetit, besoj për shkak se qyteti Kostivarit është edhe më i madh dhe ofertët të cilën e bën spitali taj banorve është më i kompleksuar, më i kompleksuar dhe është më i gjerë, kështu që kjo ndryshim dhe kjo bashkim nuk u bë dhe spitali Kostivarit mbeti me statusin të cilin e kishte dhe vazhdon që ta ketë. Kështu që ne, domethënë, si për herë, domethënë ofrojmë shërbime specialistike dhe diagnostifikimi të cilin e bëjmë në spitalin ton, ndërsa shtëpia e shëndetit vazhdoi të bëjë ato të cilët deri tash e ka bërë si institucioni veçantë, si institucioni veçantë me drejtor të veçantë dhe vazhdon të kryej dhe gjithashtu dhe vizitat dhe trajtimin e moshave më të ulta, si trajtimin e fëmijëve dhe kështu me radhë. Para se të hym në studio, ishte interesant apo jo biseda jon, nga se në Dibër kishim, do me thënë, në, si pas të dhënave që na i dhatë apo jo ju, drejtor, 171 mjek, 90 specialist, 7 mjek të përgjithshëm, e kështu me radhë, ose thënë mësak deficit të kuadit, kurse nga ana tjetër, në spitali i përgjithshëm, në Kostivar, nuk e ka këtë problem, kështu që do ju lë që të dyve, që të na sharoni këtë edhe çfarë do të thotë kjo për ju kur e dim se menaxhoni me një spital mjaft rëndësishëm, nga se aty thatë me rrethini keni 40.000 banor, por keni mungesë të mjekëve. Atje përmendet faktikisht spitali përgjithshëm i Dibrës me veprimtari të zgjeruar i ka 171 të punësuar, në mesin të cilëve janë 19 mjek specialist, i kemi 4 në shpërzim, mjek të praksë përgjithshme janë 9 dhe faktikisht tash në konkursin e ardhshëm presim edhe pranimin e 2 mjekëve të tjerë. Thanur thjesht, spitali i përgjithshëm i Dibrës ka munges kuadri. Më vjen keq se në çdo konkurs që pranojmë, edhe non-stop kemi konkurse të hapura për pranime të rinjve. Edhe është për të përshëndetur, tash kohën e fundit, kemi një fluks nga universiteti ose nga shkencat mjekësore të Tetovës, që më vjen mirë, kemi një numër të madh tash që na paraqiten, deri diku për muajin e para ditë të muajve janë paraqitur afër 4 mjekë të diplomuar. Mi po, adi pari së në shkallim edhe në zdetin e të Tiranës, apo të Shkupi dhe të Prishtinës. Si përfundim, jenë të gjitha të mirë se ardhën mjekët, të cilët janë të diplomuar në institutin tonë, për shkak se kemi nevoj për mjek, sidomos për mjek të praksë përgjishme, të cilëve më vonë për të dhanë një shëndesi, apo një shërbim shëndesor, më cilësor, më efikas, në duhet pa tjetër po e pranimi timve, të pranohen dhe të përcjellin për specializime, si për postaj edhe për edukime apo diçka tjetër. Në rregull, ne do të ndalim me doktor Bakiu rreth këtyre çështjeve, aq më tepër si do mendoni që ta zgjidhni këtë çështje, se kemi një mis këtu, një administrativ të paftuar, shpresoj se disi nuk do na e tërheqë kaq shumë vëmendjen. Çovim shkurtimisht për si ju, domethënë nuk e keni këtë problem, kur e dim se pjesa dërmuese menaxhuesve të spitaleve, po edhe shoqatës së mjekëve, odës së mjekëve, gjatë gjithë kohës theksojnë faktin se kemi probleme ikjen e mjekëve. Kështu, tash të them gjenerale në spitalin e Kostivarit. Spitali i Kostivarit ka afër 457 të punësuar për momentin, duke mos i shtyrë në numër këto konkursin e fundit i cili tash është duke vijuar edhe duke u përfunduar. Në krejt këto, do me thonë, jenë rreth 100 specialistë të branshave të ndryshme. Qendra urgjente organizohet me mjek të përgjithshëm, me mjek të ri, dhe pjesa tjetër është personeli mesëm edhe punëtorët teknik të cilët bëjnë servisimin e pajisjeve të ndryshme në spitalin e Kostivarit. Mund të lirisht të them se fluksi i cili tash është trend në Republikën tonë e ikje të mjekve dhe se personelit mjekësor, kjo në spitalin e Kostivarit nuk është shumë e shprehur, mund të lirisht të them janë 2-3 të cilët për momentin jo që krejtësisht e kanë lishuar spitalin e Kostivarit, por kanë shfrytzuar të drejtat të cilët i kanë me marrjen e pushimeve pa pagesë ose diçka, por janë shumë numri i vogël që ta provojnë. Disa nga ta edhe e kanë provuar, mirë po sigurisht nuk e kanë gjetë fatin atje dhe janë kthyer. Edhe kanë vazhduar dhe vazhdojnë sot të punojnë në spitalin e Kostivarit. Falni, vazhdoni? Jo, mendoj. Falni.
Doktor Baki, do me thënë, nëse marim parasysh se keni munges dhe deficit të kuadrit, a e vështirëson kjo funksionimin e spitalit të juaj për dhënjën e shërbimeve mjekësore qytetarëve banorëve të Dibrës me rrethin, edhe në këtë kontekst, sa, do me thënë, ju po e zgjidhni këtë çështje me bashkëpunim e spitalit e tjera, nga se thatë se parasytim, do me thënë, në emision që edhe disa shërbime edhe nuk mund t'i afroni pacientëve, edhe pse me ligj i takojnë, do me thënë, se jeni një spitali përgjithshëm. Dhe si do e keni, do e menaxhoni këtë edhe zgjidhni, nëse mund të them, këtë problem? Për të vërtetuar atë që ne kemi deficit të kuadrit, më vjen mirë të përcaktoj edhe mbi të gjitha edhe se para dy viteve ne patëm një marrëveshje me spitalin e Strugës, sidomos në lëmin e ginekologjisë, mbasi ata i pajin na mungojnë ginekologë, ato ishin prezent nga 24 orë. Do të thënë, ishte një numër i mjekëve ginekologë, të cilët non-stop ishin të mirë se ardhun në Dibër, mirë po në ndërprerje aktive u bë për shkak të çështjes financiare. Edhe prandaj shfryzoi pak rase se e di që kanë mbështetjen të fondit të shëndetësisë, mi për të rregulluar kjo çështje dhe sa më afër të jemi ke shërbime shëndetësore ke pacientët e Dibra, është mirë që përsëri në të arshme të bëjmë një marrëveshje me ginekologët e Strugës. Këtu do ndërhyj that e patëm marrëveshje. E patë marrëveshje para dy viteve dhe zgjati afro dy tre vite, aty pari zhvilloheshin dhe lindjet edhe intervenimet kirurgjikale. Faktikisht intervenimet në lëmin e ginekologjisë. Do të thonë ju jeni për të vazhduar këtë marrëveshje. Është mirë për të vazhduar, po derisa të na vjen kuadri tjetër se kemi një mjek tjetër në sfrezim, në muajin prill do të mbaron edhe ajo, atëherë të paktën pak përmirësohet gjendja e repartit ginekologjisë me dy ginekologë. Tash për tash kemi vetëm një ginekolog. Edhe një kirurg. Po edhe në Landet Manuele kur përmendim tash, ku edhe këtu janë shërbimet pak më të mëdha dhe këtu pari kushtojnë këta shërbime, si plerës i shërbive tonë që është fondi shëndetësisë të Maqedonisë, këtu pari cekën pak në angesën puna edhe për këtë çështje kirurgjisë. Kirurgji kemi vetëm një kirurg. Çfarë bëni me një kirurg? Si gjeni problemet, si funksiononi? Thjesht edhe këtu kam ndërmend të thanë thjesht të bëj një kombinim në atë aspektin se si të thith pak dhe një kuadër nga jashtë me kusht që deri diku të funksionon edhe kirurgjia. Më vjen keq se dhe kirurgjia tash momentalisht më shumë të jenë çështet operative të lamisë të otorinolaringologjisë, janë specialist vetë në atë lami. Po, jo keni edhe terminin e tim nëse nuk gaboj, po edhe në sallë të operacionit. Në stop jam të punu me terminin im, ma në mbeda kohë se kanë të përcaktuar edhe nga njërë në jave dhe intervenime operacione që bëjmë. Ato jenë pak angazhime, mi për e parti kirurgjisë se ka nevoj tash me siguri do të bëjmë një zgjidhje edhe për një kirurg të arshëm. Të pak të majnë të jenë di kirurgë. Spaku nëse nuk gaboj gjitha ta që ka nevoj për ndëryre kirurgjike në funksion e ORL-s, nuk e kanë problem, jeni aty? Jo, të ORL-s nuk e kemi atë problem, mi për ma shumë ti e që se bëhet fjalë për çështje gjinë kirurgjike, edhe ati parin dhe kërkojmë dikmesë ose nga kirurgët tanë që do t'i respektoj të Strugës, të Gosivarit, të Tetovës, apo të klinikës tercialit, dhe thanë të Shkupit. Doktor Jakupi, nuk përshof se ju keni problem me munges të kuadrit, atër shkojme një qështje tjetër. Nëse marim parasysh faktin se në qëfar kushte ju punoni, do thoni se aparatur keni, deri dikun, do thoni se kuadr kemi, por ndërtesën e keni të mostem. Po në gjendje, do me thënë, mjerushme, zdoja ta thënë, por, nga në tjetër Dibra këtë vetëm godinën, do me thënë, e kanë, jashtë zakonisht nëse qëndron akoma ashtu si që ka qenë para disa viteve kure ka vizituar ekipa e provites, nuk e keni problem, keni investuar. Në këtë drejtim tani ju, pas taj të vazhdojmë me Dibra. Po se të bëshë, dështë të bëjë krasimin me atë që ka thotë drejtori respektuar, do me thënë, ato kanë problem me kuadrin, dërse ne nuk kemi problem. Me kuadrin, ato ka një objekt mërkullushëm, se kam pa edhe vetë, kam vizituar disa herë, nëse ne kemi të bëjmë me një objekt i cili është më dëvërtet i vjetër edhe është në gjendje të vështirë. Shpresoj se viti i arshëm, basi shpresoj se dhe kemi një kondicion krejtësisht tjetër financiar për vitin arshëm, dhe të bëjmë disa investime që për t'i përmirësu kushtet në spitalin e Gostivarit. Janë të hartuara disa projekte, disa plane të cilat janë në zhvillime sipër në aspektin e projektimeve dhe shpresoj se ki vit do jetë një vit i mbarë dhe do të sigurojmë financa
me të cilët do t'i realizojmë nga pak që t'i përmirësojmë ato kushte, për arsye se kushe di se sa të mundohemi ne që të mbajmë një higjienë, ajo është e brisht, dhe më thënë nuk mund bëhet higjienë në ato kushte, mirë po sa do kudo mundohemi që t'i plëcojmë kushtet elementare të cilët i kërkon profesioni jonë mjekësia, dhe besoj se kërki vit dhe jetë viti investimeve, dhe më thënë, në spitalin e Gostivari në aspektin e infrastrukturës e ti. Për arsye se kemi pasur deri tash disa probleme në aspektin e borgjeve të cilët i ka pas spitali i Gostivarit deri para disa muajve mund të quajmë, po konkretisht projekti im ose ideja im, vizioni im ka qenë që këtë vit mos bëjmë diçka në investime dhe mos të futemi në borxhe më të thella që të mundemi t'i servisojmë pastaj vitin e ardhshëm, kështu që projekti ka qenë konkretisht i koncentruar për pastrimin e borxheve, i cili ka qenë me vërtet që zakonisht i suksesshëm. Shpresoj se fund viti të jetë mos them zero, po sigurisht dhe jetë një bërë shumë minimal, dhe shpresoj se bugjeti i ashëm, i cili dhe jetë për vitin 2019, dhe jetë kryesisht i koncentrum, mund dhe me thonë, në investime në aspektin infrastrukturor dhe në aspektin e... Nëse nuk ga bëj, bugjetin e analizon, e kërkon në menagjuisi i spitalit. Dhe, tash është fund viti më veç, besoj se i keni kryer këto, dhe i keni bërë planin, dhe nuk di se qëfar përgjigje keni marë, apo ende është herët. Nuk është herë në ishim në të fondi shëndetësis. Do e mirë një atë që e keni kërkuar? Do është e krejtë. Gase shpesh herë dhe përgjensit kompetetet thonë se nuk kanë kërkuar, pra ndaj dhe nuk mund të adim. Shto herë thonë se duhet kërkuar që të kemë. Jo, ne kemi kërkuar edhe kemi prezentuar planin tonë, dhe gjithësësi për besoj që nuk dhe jetë plotësisht aji i cili ne e kemi kërkuar, mirë po nëse është i parafër dhe jetë i mjaftushëm që ne t'i realizojmë, ato të cilët unë i kam planifikuar për vitin e ardhshëm, si investime, është edhe kapitale, edhe në investimin e aspektin e furnizimit me disa aparaturat të cilët janë në munges të spitalin tonë. 10 muaj jeni drejtor, thatë se keni munges të aparaturave, mund t'i theksoni shkurt që pastaj qkojmë tek qështja i bugjetit të Dibrës, investimeve, donacioneve, nga se thamet vërtet objekti spitalit të Dibrës është vetëm për të lavdruar, nëse marim parasysh institucione tjera, se si e keni arita të, ju do e dhoni, se jeni menager dhe drejtori këti spitalin, nga nga qeter dhe tërë? Ne në filim të mandatit tim kishim probleme në aspektin e furnizimit me mjetë transportuese, për arsye se ne gjithsesi i përdorim ato për transportu të sëmurit për ato të cilin ne nuk mund të ofrojmë, në më thonë, shërbimin specialistik në spitalin tonë. Si e zgjedhët këtë probleme? Dhe ku ishte problemi? Pse keni munges? Nuk keni vetura? Nuk keni... Jo, nuk kishim vetura, mirë po ne me angazhimin tonë në përmjet donacioneve, donatorëve të jashtëm, u furnizum dhe u pajisëm me dy vetura super të mira, dhe më thonë të pajisura bukur mirë për dhe një ndimë së shpejt, dhe kështu që ki problem u evitu, pas të e kemi investuar disa nevoja kështu të cilët e i kanë kërkuar mjekët dhe kolegët specialistë, për shembull, si që janë, domethënë, pajisja në repartin e ginekologjisë me një eho të rifreskuar me disa sonda të reja, bile edhe ajo 4D, tash është e vendosur në spitalin e Gostivarit, pastaj kemi kompletuar ambulantën e gastroenterohepatologjisë me metodë të reja, deri tash kemi bërë vetëm gastroskopi, ndërsa tash kemi pajisur edhe me kolonoskopi, kemi një aparat të ri të cili edhe nga para arsim, domethënë doktor Gojarti, ishte menagjuar, kemi aparat të treja të anestiziologjisë, të më thonë sala e pare kirurgjisë është pajisur, me aparat modern të anestiziologjisë, dhe shpresoj se ky vit dhe jetë, të më thonë, viti i cili planifikojmë, të më thonë, zhvillojmë edhe të pajisim me aparatura treja, e problemi kyç është tash në repartin e radiologjisë, radiodiagnostika, jo që i nga mungon, për është aparatet janë krejtësisht të amortizuara dhe janë të vjetruara, kështu që jemi në biseda edhe me ministrinë. A kuadrën e keni që t'i ledzojnë, se me gjithat ato duhet edhe t'i ledzojnë radiologa? Po, kemi edhe kuadrën të cilët ato mund t'i ledzojnë. Tash shpresoj se ministria dhe dalë zota saj punët të cilën e premtoj, kemi
ne kanë premtuar, do të thonë se dhe kimi. Mos harroni se kompa tjetër nëse nuk shkon gjithçka në rregull, që emisioni i fundit për këtë vit ti kushtohet drejtorit të fondit edhe zëvendës ministrit, kështu që besoj që do i ndëgjojnë këto vërejtjet e juaja dhe pastaj kur do i pyes, do e kenë edhe ata parasysh se cilat janë problemet e juaja nëse veçmë nuk jeni takuar. Ne kemi premtuar se do kemi dy aparate të radiologjisë. Shpesoj se do t'i na sjellin. Çfarë është ajo që ju do të kishit dash ta ndani me shikuesit e provites në aspekt të mundemi edhe të buxhetit e pastaj ndalemi domethënë tek donacionet apo tek investimet thënë më sakt se ju funksionin në mënyrë në një pak mënyrë më tjetër nga ajo që më keni treguar dhe që kam parë domethënë ju disi nga bashk adetarët tanë mërgjimtarët mjaft shumë e keni për krahjen që mund të themi lirisht që spitalet tjera janë pak të rradha ose ngeci në këtë drejtim. Së pari është mirë të përshëndesim mbi të gjitha për krahjen që kemi nga njerëzit tanë që janë përfaqësuar në shëndetësi faktikisht në fondin shëndetësor, mandësi dhe në mirësinë e shëndetësisë. Edhe sa i takon për çështjet e buxhetit ne ishim bashkëqish me doktorin në përpilimin e buxhetit, ajo normalisht do të përpilohet në bazë të saj sipas shërbimeve shëndetësore. Për të ngritë cilësinë dhe faktikisht efikasitetin e shërbimeve shëndetësore, normalisht që duhet edhe një kujdes të kemi edhe në çështjen e investimeve. Kur folet për çështjen e investimeve, kanë shfrytzuar autoritetin tim te diaspora Dibrane, ku kam absorbuar gati mbi 60.000 euro. Çkuptoj me ta, jo të hova, kam absorbuar në atë aspekt një eho portabel nga mërgjimtarët në Amerikë, një defibrator, në anën tjetër nga Dibranët, edhe çfizoj rastin të përshëndes edhe mërgjimtarët në Amerikë edhe qytetarët Dibran, të cilët me vërtet më kanë ndihmuar në atë aspekt që kam bërë ato rinovime të në çështjen e infrastrukturës, mirë po kam bërë edhe disa në ato kabinete shumë thonë thjesht të kohës, siç është kabineti i diabetit, kabineti i ehos, meqense tash ne edhe me mjetet tona kemi marrë një eho 4D, i ka edhe sondat i kemi të kardiologjisë, sondin plus edhe abdominale, edhe mbi të gjitha, këtu pari do të përmendur edhe kam bërë ato investime në infrastrukturën në çështjen e njëve sanitare, këto jenë të gjitha këto sente, edhe një ordinatë të ginekologjike, pediatrike, që thjesht nga kaca ose nga kasa e spitalit, asë që cendë nuk kemi arxuar. Çfarë bëni me ato tua, doktor? Është mirë, është mirë të theksohet se tash kemi edhe obligime tjera, kemi edhe obligime tjera. Obligimet tjera janë tash. Nga se edhe qeveria po e ka me borxh që t'ju ndan, domethënë buxhetin, pa marrë parasysh që ju jeni gjendshëm në atë aspekt që të thithni donacione. Kisha dëshirë tash. A e keni buxhetin që e kërkoni? Buxhetin e kemi mirë tash, mirë po presim edhe një rritje pak të saj, se si kur thejme për një rritje të saj, të bëjmë një nëzitje të matil bardhëve, të bëjmë një pranimin e mjegve, mandet të përsilim ato sa ma shpet në sprejzim, se me të vërdet është një deficit kuadri, mandet posa sa një edukim të ative, edhe normalisht të përqedromi pak edhe të mjetet ma të sofistikuara, apo aparatura pak të mira, se si të ngrijet pak cilësia dhe niveli shërbimeve shëndetësore. Kemi pasur konkurse, po thuaj se në mbar vendin, në çdo spital. Jeni të kënaqur apo jo nga konkurset e realizuara, pranuat mjek të rinj, nuk pranuat duke ma talëm dënë me thënë anësh atë se shpesherë thonë se mjekët nuk duan punësu e nikin nga vendi e kështu me radhë. Edhe ju, doktor Bakiu, në këtë drejtim ju thoni se keni deficit, po besoj se do të gjeni zgjidhje, urnani, në aspekt të punësimeve që pastaj të ndalemi tek çështjet tjera. Sa i përket spitalit të Gojës të Jovarit, mund kënaq fakti për arsye se ne kishim një paraprak, do më thonë, konkurs para këtij të fundit, ku i konkursi parashipte 10 mjek edhe 10 motra medicinale. Nga ato u pranua 10 mjek, kishim, do më thonë, konkurent edhe më shumë, dhe u pranua edhe të 10 motra medicinale. Po, më gëzon fakti që mjekët të cilët u pranuan, janë të punësuar në spitalin e Kostivarit dhe janë dispozuar në qendrën urgjente, ndërsa më njëherë pas saj patëm edhe një konkurs tjetër i cili është në vijim e sipër, është në përfundim gati, sa aty pranojmë edhe 3 mjek tjerë dhe disa personeli mesëm i cili është pak më i specializuar, si që për shembull teknolog, radiolog, janë të më thonë motra medicinale të profileve të fizioterapisë, të profilit të akusher, ginekologjisë,
të radiologëve me shkollë të mesme. Anesteziologëve, mos t'i lëmanësh, pa i përmendur se disi, disi zakonisht duket se i harojmë. Jo, anesteziologët të ne ajo në numër të mjaftueshëm, ne kemi 5 anesteziologë dhe një anesteziologë e cili është në specializim dhe është ka përfundimi. Domethënë ne kemi 8 ginekolog, spitali ka, domethënë ne ndoshta pak a shumë i bëm një shërbim dibrës për pak a shumë e këtu do ndalideni ju ndihmojnë, apo jo spitali klinikit të Tovës i Strugës? Çfarë, shfrytëzojni rastin, kërkoni? Jo, doktor Bakiu, më lut atëherë që ti jepet leje një doktorin nga Dibra i cili punon me repartin e infektologjisë, edhe u mundësua, ai u kaloi nga spitali Gustivarit dhe është i punësuar dhe punon në spitalin e Dibrës. Mirë, po ndoshta vetëm në repartin e infektologjisë kemi ndoshta një numër pak më të vogël, por kemi në specializim mjek të cilët të shpejti do mbarojnë specializimin dhe kthehen në spitalin e Gustivarit. E dim se keni deficit të mjekëve, kuadër ju mungon, edhe pse përkundër faktit që po bëni përpjekje maksimum që të siguroni. E di se tani çështjen e spakut të oftalmologjisë e keni zgjidhur apo jo? E keni specialistin në Dibër? Edhe si do veproni ose çfarë do bëni në aspekt të që në spakun e të ardhmen të siguroni mjek? Nëse jo mjaftueshëm spaku, atë sa keni nevoj në aspekt të shërbimeve, po edhe se spaku kemi pas konkursin edhe mbi të gjitha patëm për 8 potra medicinale, 4 akushere dhe për 4 mjek të praksë përgjishme. Ai konkurs të realizuar në mënyrë me që se kishte konkurencë shumë më tepër, flasim për kuadrin e mesëm. Për mjek që ato ishe dhe që ato i pranumë. Faktisht 4 mjek ishin në konkurencë, të 4 pranumë. Tash e kemi konkursin e vijim për 2 mjek dhe 3 motra medicinale. Dhe më thamë, mendimi jem është për të regulu ose për të sanu këtë gjendjen që e kemi tash në spitalin e Dibrës, është sa të mundemi të nxisim faktisht pranimin e mjekve ose bantilbardhëve. Si e si që ato më vonë ti përcilvaj të pak të më specializime në predukime e kështu me radha. Mendoj që ajo është numër një faktisht pranimi i mjekve. A jeni duke planifikuar se si të vepronin? Planifikimi për përmendet për madhë, si për që është faktisht një falendrin të pësa që do të me bëhe dhe fakultet të mjekësis të Tovës, që ta të i diku në vim pak kuada të reja në vim nga të Tova, edhe nuk kanë ashtoj të thashe rëtje dhe tjera, mi për dhe lisu dikut pak e shër pak tjena përmisot gjendja mjekve, mjekve të praksë përgjishme, a detira jo në si menager do sa ma shpet ato të kalu në sterilizim. Sterilizim si e si të ato vetë dhe vakante që i kemi vajnë të napërcojnë. Dhe tërbëkiu, qëfar bëni me rastet të cilat janë, se të mështemi edhe urgente, që duhet dhe me të ndërhyrje kirurgjike të cilat nuk mund t'i bëni aty, se thate keni vetëm një kirurg. Si e organizoni gjithë këtë, si e zgjidhni këtë problem, dhe pasta edhe një qik do të nalemi të sektori i oftalmologjisë, se di se e keni specialistin oftalmolog, po nuk e di i bënaj edhe ndërhyrjet kirurgjike, apo ndoshta edhe ju bashkëpunoni me klinikën universitare, si që ka qenë rasti me Gustivarin, Tetovën e kështu me radhë. Ku ekipet e nga shkupi shkojnë në... Ekipet e disperzuara. Po, si i bia, jo do e sharoni jo, po. Sa të kom për qështje dhe raste urgjente, kërë si, folë për qështje kirurgjisën e faktisht edhe kujestari të rezultati i mungesës të mjekve ose kuadit të specializuar, atë pare ne i bëjmë kujestari të në basa se në mjek të landës kirurgjikale dhe ato internistike. Mi për se cili mjek prej nesh është në thirje ose në gatishmëri. Ashtu që për një rast të themi, në që është pak më specifik, jemi 4-5 mjek që mund të përcaktojmë a duhet ai pacient të transportohet apo jo. Një, sa e takon për më pitin e ditë që tha për qështin e mjekut oftalmolog, para disa viteve ne kishim të inkorporu mjek nga Struga, edhe bëhen të vetëm vizita oftalmologjike, ta që kemi mjekun tonë, të oftalmologjisë, kemi mjekun tonë, i cili e shë që është optimist, punon, mi të gjitha kemi dhe pacientë, mirë, gjendja është mirë, diçka tjetër këtu me përmendë duhet edhe pak për çështjen e që është më akute ke landet manuele. Çka kuptoj këtu parë kirurgjinë edhe plus e ginekologjinë. Aty parë aty pak kemi një çalojm pak në atë aspekt. Kemi ginekolog që na vjen në kohë mbas afro 4 muajsh, mande mbas thamë fish kën muaj qershor. Mande na vjen një mjek tjetër në specializim që e kemi në anestezologji, edhe kemi në radiodiagnostifikim kemi një. Besoj që deri diku pak të sanohet gjendja e mjekës specialist. Në rregull, si ka gjasa ose si mund të zgjidhet i gjithë ky problem? Ka ndonjë mënyrë bashkëpunimi?
Ose ju çfarë mund t'i ofroni? Basi mami t'i ofroni. Cili spital mund t'i ofroni? Je basi mami vjetër prej doktor Jakupit. Kjo është një, se par një vullneti mira, i doktorit, të në respektohen për disa, mbesoj se edhe ati pari mund të gjemi gjithë të përbashkët, me ndihmesen e fondit të shëndetësisë, të ministrisë, që disa mbje bajnë të inkorporojnë në mesin ton nga Kosivari, pra to që kemi nevojë. Është mirë, ati të dhirët ndihma, gjesa ne ti pranojmë ato mjekët tanë që i kemi në sklezin. Si do i përgjigjeni kësaj çështje? Po tash... Do shta po juve pak në sikletini, drejt për drejt, po besoj që tash më veç provita është emision ku trajtojnë edhe çështje të tila. Kohëve të fundit ka ndodhur disa e që të më paraqitën drejtor të institucioneve të ndryshme shëndetësore, tash mos përmesi më emra, dhe cilet kanë kërkuar dhe kanë shprehu nevojën për specialistë të branshe të ndryshme, duke pasur parasysh se ndoshta në Gustivar kanë më tepër dhe do të t'ju afrohet. Unë jo kom afruar të gjithë atyre të cileve kam pas kërkes, që binë në kontakt me drejtorët para prak, dhe nëse ka mundësi, atër të bëjnë kontratat para prake dhe të mund të shkojnë dhe të japin shërbimet e tyre profesionale atyre spitaleve të cilet kanë nevojë. Kjo për momentin është diçka si risi. Kanë pranuar doktorët apo jo? Risi, po kjo shpresoj se shumë shpejt nëse vazhdon këtë trend të hec, dhe të bëhet edhe praktik. Në më thonë, dhe të mundet mjekët të japi shërbimet e tyre. Si do i motivoni që pri Gostivarit shkojnë në... Pagesa do jetë. Ju lutem, tash mos më detyroni unë për çdo gjë që se është e vërtetë që edhe përtoj mjekët, nga se... Po, për pagesa të ulta, sigurisht ai nuk do të... Se gjatë gjithë për kohës po ankohen mjekët, se i kemi pagesa të ulta, ma gjithë dhe në Gostivar ma mërmendja që janë mjekët e pak naqër. Edhe me paga, edhe... Jo, gjithë kontë është ajo, prandaj para për kitë... Nuk dija po busqeshin mjekët e Gostivari. Duhet të them këtë se përshemë ku është ajo të cilët për ti motivu mjekët e ri, që të mbeten këtu ose të shkënë studion mjekësin. Ku është ajo është paga edhe kushtet. Kushtet, dhe më thonë, oferta për rritje dhe për ngritje në mjekësi. Dhe më thonë, mjekët e ri të cilët duhet të ofrohet me njerë specializimi, për një kohë shumë shkurt, që të mundet të realizohen ato aty ku e kanë synimin e vetë. Dhe normalisht dhe gjitha jo lidhet rreth pagës. Por shpresoj se do vinë kohë në më të mira, flasi për vitin e ashëm, ofrohet dhe më thonë, veç kemi para prakisht paralemnimi se do ketë një rritje për 10% që është tash në janar, pas e edhe 5% në shtator, ato ndoshta nuk janë shumë, për gjitha është më mirë se sa hiqë. Më thonë, kjo dhe besoj se nga dhe nga dalë, kjo dhe që stimuli kryesor. Për pagat e dime dhe ju edhe ne, se nuk vendosni ju personalisht, po është një çështje që vendosin ministrite ndryshme, kështu me radhë. Por, për kushtet në cilet punojnë mjekët, besomni apo jo, duke unisht nga gjithdo punëtori, kërkojnë nga për përmisimin e kushteve, për sigurimin e aparaturës, për sigurimin e veturave transportuese, kërkojnë nga menageri. Pa, dhe më dhe tani, gjdo e mirë, gjdo risi, gjdo aktiviteti juaj, gjdo investim, dhe shkruhet në aspekt pozitiv, por më saroni që edhe ato që nuk i keni bërë, shkruan, dhe më thënë, shkruen, ose shkojnë në adres të menagjereve. Nuk besoj që ka ndo një menagjer i cili nuk dhe kështë bërë në qofë se dhe të kishtë mundësi. Ajo kretë në varë dhe prapë dhe të theme edhe njën nga financat. Në thonë, ajo në varet tash, në thonë, se qëfar bugjeti dhe ti dedikohet një spitali dhe në bas të asaj një menager dhe më thonë dhe të organizon të punën. Sa i një këmgullës ju që të kërkoni ata që ju të akonë fakt? Ne, edhe në takimi që përmendi para prak drejtori, se në takimin e fundit ishim ne shumë këmgullës dhe shpresoj se drejtori e kuptoj mesajin tonë dhe ajë gjithmonë ka tjenë, është dhe do jetë, shpresoj nëse vazhdo në tjetë aty ku është, në përkrahe najve dhe gjithmonë ka qenë koshien dhe në ka përkrahu me bugjetet. Shpresoj se edhe këtë vit dhe jetë ashtu si vitet e kaluar edhe mendoj se këtë vit dhe jemi shumë më të mirë dhe shumë më të sukseshëm. Të tërbaki unë këtë drejtje? Në këtë drejtje kësja të ashtu vetëm që nëse kjo është e mundshme, atë e përmenda që faktisht kemi një bështetje, një përkrahje të detorit të fondit, për shëndetësi, mirë për mbi të gjithan që rritja bugjetit ka të bëhen faktisht për inkorporimin e mjekve nga jashtë, si do mos të landëve manuelit, që ka shkala që ginekologia apo kirurg. Ashtu që kemi pak mjete që mund të manipulema të pak të barë me mjekët tanë, specialisti që kemi më afer, Gostivarin apo Strugën. Unë mund të temë se spitali Gostivarit gjithmonë ka dalë zotë
domethënë aty regioni. Ne jemi në një qendër, domethënë magistrale rrugore e cila lidh domethënë Tetovën ose Shkupin deri në Dibër e Struk. Dhe gjithmonë kemi qenë diku aty në mes dhe deri tash gjithmonë kemi dalë domethënë në ndihmë, sidomos rrethit Kërçovës, më thonë ato gjithse si vinë edhe po, kërkojnë... Po, atje është gjendja e... Kërkojnë ndimin e tyre, sidomos në aspektin kirurgikal, po edhe neurologik, dhe më thonë trajtimi i tyre pacientëve bëhet aty të angustivare edhe... Në gjithmonë ju kemi dalë, dhe më thonë, kashi këtyne kërkesave të tyre, duke pas parasysh se ne jemi të organizuar, dhe më thonë, aspektin e të gjitha lëmive të cilët i posedon Spitali Gostivarit në kujdestari, dhe më thonë, 24 orësh jemi të mbuluar me salat e operacioni, jemi të mbuluar edhe në repartin e internistik me 2000 specialist, dhe më thonë, të drejtimit të mjekësisë interne, funksionon qendra urgjente, më thonë, e cila jep ndim 24 orëshe të gjitha rasteve të cilët janë akute, qofshin ato internistike ose kirurgjike, të mbuluara me specialist adekuat të branshave të ndryshme, kemi me ginekologji, me pediatri dhe kështu me radhë. Më thonë, në atë aspekt, spitali është i kompletuar në aspektin profesional. Dhe jemi munduar që gjithmonë të japim atë çka ne kemi mundësi. Gjithmonë pacientët, më thonë, mendojnë se ka mundësi më shumë. Në atë moment që ne vlerësojmë ekipi, se nuk mundet, nuk mund të trajtohet, shumë shpejt është i transportuar në klinik, shumë shpejt. Në më thonë për që u dhanë, mi po para prakisht është i pregatitur, gjatë qëndrimit të nanë spital, i para pregatitur për transport. Se la jo duhet kjetë, duhet jetë, dhe më thonë, e pregatitur ashtu si duhet për transport. Ne kemi edhe anesteziologun i cili është 24 orë prezent në spital. Kështu që aty i cili, dhe më thonë, ka mundësi dhe jo zdojnë shansi, ne gjithmonë ja kemi dhënë. Sikur është bërë një përdiqëmëri që pacientët e që jetojnë jashtë Shkupit ose në qytetet e tjera, ndoshta edhe për shërbime shumë më të thjeshta të cilat ju mund t'i ofroni në spitalin e juaj, po edhe ju në spitalin e Gostivarit, me gjithatë ata kërkojnë në klinikat universitare dhe ja këtu paraqitet problemi edhe me terminin tim këtu në klinikat tona, po shpeshherë edhe me ndoshta edhe me këthimin e pacienteve, nga se për një kontrol të thjeshtë specialistike të azëm vinë këtu në Shkupsi. Do e kishit komentuar këtë problem, me ndoni se ekziston mungesa e besimit tek mjekët në spitalet e përgjithshme, tek pacientet, apo ndoshta ju mendoni pak më ndryshe, ndoshta ju s'keni problem të tijë. Për çështja e asaj, kemi faktisht pacientet edhe aspekti sugestivi ti është, se disa faktisht, disa shërbive që mund t'i merë në kuadrë të ati spitali, basi ne jemi një spital që e sekundar të flasë për Dibrën, ka mund të ti merë ati pari mirë, po sugestivi ti ka dëshirë të shkojnë në terciale. Edhe ashtu që së mundisht me jam ohu, dhe e diku se ka gjithë një lidhja për diqa tjetër, mirë po, thanur thjesht shumë lehtë dhe shumë mirë mund t'i merë në një spital të shërbimit sekundar se sa në atë. Mi për ka dhe raste ma specifike që duhet pa tjetër të transportohet në terciale. Duhet pa tjetër të atje e përmendi për doktor Jakupi që duhet një sëpari ne si spital sekundar, do t'i bëjmë të gjitha dhe që akimi mundësina të faktën, që ku ta përcilë një rast urgent, t'i të bëjmë i pregaditu për mjekët e terciales, dhe diku të ketë të dhajmë për çka e është në pitje. A atje thaj që është pak sugestioni pacientve, që kam dëshirë në Shkup, kam dëshirë në Tetovë, normalisht, edhe atë duhet pak me e respektu edhe pacientin si pacientë. Keni ndonjë ofertë ose ndonjë plan për zgjidhjen e kësaj çështje, si ti ktheni ose si ta ktheni besimin e pacientëve se edhe ju mund ta bëni një gjë të tillë, nga se shpesh herë vinë në Shkup, kthehen, shpenzimet janë më të mëdha për diçka që mund të bëhet edhe në Dibër ose në Gostivar. Besimi është faktikisht e mjeku. Mjeku do të jetë normalisht në orar të punës, mbi të gjitha do t'i kushtohet shëndetit të pacientit, basi fundit pacientit vjen për zore, nuk vjen për të pa mjekun, mbi të gjitha dhe diku dhe kur është prezent dhe kur interesohet, atës fiton një bishim të ri, një besim fiton dhe i pacientit. Kjo besim se është nëmër një që duhet faktisht mjekët tanë të vendisohen dhe të kushtohen pak
çështje së shëndetit të pacientëve. Ja, do ju marr shembull që të dyve besoj se nuk do mazeni për të madhen nga se ju jeni të ftuar si menaxher, por megjithatë jeni specialist ORL dhe keni intervenim, apo jo ju që i bëni në tek pacientët, po nga ana tjetër edhe ju jeni kirurg i përgjithshëm abdomen, duket? Po. Edhe sa në fakt dibranët vinë tek ju për çështjet e ndërhyrjet kirurgjike në terminin tuaj ose ditën kur jeni në ambulant dhe njëta pyetje për ju, apo ndoshta kërkojnë shkojnë në Shkup? Sa të kam për çështjet tash kur flasim për çështjet e intervenimit në fushën e otorinolaringologjisë, ka në fundit tash ka edhe më mjete pak më të sofistikuara dhe pacientët zakonisht ngarkojnë në mjekësinë terciale. Atë parë ka bën shumë çështje ka të bën. Ka të bën edhe anestezioni, që tash ka në fundit janë klinikat e përdorme anestezion të përgjithshëm. Ka të bën aparaturat më të sofistikuara. Edhe ashtu që pacientët zakonisht kërkojnë një shërbim pak më adekuat në mendim edhe plus më preciz, që nuk i kemi ne nëpër që jemi në për provinca. Mi po, dhe diku për disa intervenime që mund t'i bëjmë ati pari, i mbarëm edhe ati. Po, s'pako diagnostikimin e ipni, do me thënë, ati pari, po, pa, pa gabimin. Në tash jemi edhe në një procedur tjetër, jemi, kemi nëzjerë një tender për qështë e një spirometri, ma ndë kemi nëzjerë një tender për qështë e një laringoskopi, me ekran, bitë gjitha një cistoskop, të gjitha këto jenë ado mjetë, apo në ado aparatura, të cilat me sigurit në dikojnë pak në qështjen e cilësisë dhe kualitetit të një shërbimi shëndetësor. Doktor Jakupi? Du të langostivar pacientët dhe cilët shprehin dëshirë për tik për në Shkup janë qështje subjektive, në më thanë. Në të aspekt në jemi të pregatitur për të gjitha intervenimet kirurgjike urgjente dhe ato të cilët janë elektive me të cilët ne palafaqohemi çdo ditë. Në aspektin e diagnostifikimit ne jemi të pajisur me aparaturë për diagnostifikim deri në kompjuter tomografi. Mm-hmm. Pak para prakish përmenda se ne kemi radiodiagnostik, dhe më thonë në aparatët të rëgjit, po të rëvjetruara, po që du më do të thotë se ato nuk punojnë ose diçka. Mi po ne ecim për para, mundojmë që të ecim për para dhe do më cilim aparaturë më tre. Dhe kreta jo, dhe më thonë gjithmonë kur takohem me kolegët këtu në Shkup, se pse erdi ky, pse erdi ai, a erdi për arsye se ka dash dvi vetë, jo që ne e kemi. Është tjetër ajo kur konziliumi në mëngjes vlerëson se ky pacient është nuk mund trajtohet tu se kërkon trajtim postoperativ më specifik, atëherë ne e transportojmë vetë, do të thonë që do thotë me uzime, me motër, me çka të duhet, krejt bashkë dhe transportohet në klinikë. Mirë po, pjesë të tjera ne i kryjmë në spitalin tonë, në Gostivar. Sektorin e oftalmologjisë si qëndron? Sektori i vazhdojnë ende këto me të vërtetë s'kam qenë aty e di se herën e fundit kur kam qenë në spitalin e Gostivarit kam qenë me ekipin e klinikës së smundjeve të syve nga Shkupi për të parë se si do të funksionon një aty shfrytëzuan disa salla, disa herë një salla, jo, për kove të fundit, për momentin më të temë të mujit të fundit, nuk ka pas do një intervenim nga ajo ekip e cila në atë kohë i bëri disa intervenime, arsye janë pas qarushme, doktor Iliazi tash është edhe mbeti në Shkup, kështu që ai aktivitet pak u zbeh, mirë po së shpejti shpresoj se... Po nëse është për të mirën e pacientëve, besoj se ju jeni menaxhues, edhe ju do e rikthenit prapa. Së shpejti do të rikthejmë. Po, do e rikthenit, nga se Tetova nuk e ka atë problem, s'paku për qështjet të tida, nuk e ka definitivisht. Thash para si të hyni në emision, se do doja të na tregoni se me qëfar, si pas jush, do e kishit rrugullaksuar këtë vit si një, të themi, e bërë e juaja, ose një shenjë për cilën do kishit dashur, do me thënë, të flitni në provita, ose të në më saktë, cili kishtë me qenë suksesi juaj, për këtë vit që e keni bërë si drejtor, dhe nga nga tjetër ju e ndëse keni një vit, po 10 muaj kanë kaluar që jeni drejtor. Me qëka do kishit... Për së pari, dhe një gazetarët duhet një së pari të përsa këtë, theksohet që faktikisht në vitin 2018, me mjetet e spitalin e kemi absorbu, gjësishë ose kemi blenë do aparate, dhe të ato e përmenda që është në Echo 4-shit, do një Echo 4D, Mande i sajta kona për borgjët të pari, mund të flasë liri që i kemi shli dhe si kreditor maj math e kemi rrimën elektrike, kërjen borgje që faktikisht e kemi bërë me këste me rënën edhe elemin. Mande i një borgjë që kemi fakti me barnat funizuse dhe me reagenset. Edhe këtu pari kemi gjithë një gjuhë, faktikisht bëjmë këtë pagese me antë të kësteve. Me antë të kësteve. Me marë realitetin, të flasë të vërtetën që ka është, borgjë është zvoglu dhe ka artë komplet
një numër, thamë thjesht, 3.700.000 është, në krasim që ishte një borë shumë e madhë, mi po me angazhime dhe tiren tonë që e kishim dhe diku ki borë që zvëgnu. Po. Ta shtaj të konë për të ardhmen, atje potencu më para, numër një është faktisht pranimi i mjekve, për cilat i me sprezim dhe për edukime, edhe mbi të gjitha pak dhe diku të rritja e bugjetit. Po, doktor? Për mua, brenda këtyre 10 muajve dhe të kisha theksu përveç atyre esendeve të një thiti përmenda, kemi ble, si shtamë edhe 4D, kemi ble kolonoskopin, kemi paguar aparatin anestezist. Cilje... Kemi shlyer borgjin, po jo, tërsisht? Jo, kemi shlyer borgjin shumë edhe jo pak. Tërsisht dhe shlyet me marimin e muajt dhjetor dhe shlyet borgji tërsisht, mi po blenë këtu të përmendi se kemi, fillim kemi pas borgj ndaj EVN-s ku përmendi edhe drejtori, dhe më thona, rreth afër 30 milion dinar, dhe me shlyerjen e borgjit si pas kësteve të cilet e bom një marveshje para prake, ne kemi kursuar afër 10 milion dinar vetëm nga kamatat. Ashtu ishte marveshje, po që se i servisojmë këstet ashtu si duhet, atër kamatat do të na i falen. Edhe unë jam munduar gjithsesi për atë thash se jem koncentruar më së tepërmi te pagesa e borxhit se kemi fituar ose na janë fal disa milione, 10 milion vetëm nga EVN-a, ja mos flasim pastaj edhe nga ndërmarrja komunale ku kemi pas borxhe të mëdha të ujit dhe të beturinave të ndryshme, me edhe me ato kemi pas një kontratë shumë të mirë, domethënë e kemi shlyer borxhin edhe na janë shlyer edhe kamata, domethënë këtu është kursyeja, është një sasi e madhe e thollave, të cilët tash presim që ato të investohen atje ku dedikohen, dhe më thënë, në aparatur. Përveç asaj, dhe më thënë, në bazë të planifikimi të mirë gjdo mujor, ne në fund të vitit shpresoj se dhe jemi zero. Nëse nuk jemi zero, dhe jemi shumë pak, shumë minimum, një borë shumë i vogël. Që të dy jeni drejtor, besoj që keni takim edhe me drejtorin e fondit, me ministrin, zëvendës ministrin, e kështu me radhë. Mendoni se do kemi rritje apo jo të pagave të mjekve? Shumë shpejt, se tani është arrit nëse nuk gabojnë në 10%. Dhe që të dy thatë se këto janë... Rruga janarit do jetë me 10%. Edhe nga mujë shtator 5% do tjetë, me tjenë se është në mëri linear vetëm për mjekës specialist, edhe ashtu që tash në basa sajtë, të franu thjesht, që i kemi boda, ose bodimi sajtë pikat, me i popra i kemi edhe koeficientin. Kujlua e koeficientit doktori edhe shumë bukur që ndryshon të mjekët specialist nga mjekët praks përgjishme apo nga motët medicinale. Dhe e dikuta është jemi të knaqur me të ardhurat, mi për ka mundësi edhe më mirë. Ka mundësi edhe më mirë. Dhe ashtu që besoj se do të gjithë një gjuke për bashkët edhe për gjithë kuadrin ose për gjithë mantibardët. Që të dy tjeni në një farë mënyre, jo vetëm antar, po edhe përfaqësues të shoqatës së mjekëve shqiptar, apo jo, më mërmendja që keni kontakte dhe me ODA-n. Në kryetari, ju jeni kryetari i Degës. Dhe në këtë kontekst, do me thënë, mendoni se jemi duke shkuar, ose kemi një shëndetësi, një sistem shëndetësor të mirë fillt, apo... Do shta, mos që them tani si do e kishit notuar, se besomni apo jo, nga njëra anë, mjekët thonë se kam mjaft lëshime, kanë mjaft vërejtje, pacientët janë pak naqur, nga nga tjetër mjekët nuk i kanë me liqë, nuk janë të mbrojtur ose të drejtat e tyre. Nuk do të kisha thonë se ndoshta sistemi është i perfekcionuar, është si në perëndim. Mirë, po ne mundohemi, mantilbarët ose mjekët mundohen të bëjnë profesionin e tyre ashtu sa munde dhe sa lejojnë mundësit. E tash kërkesat e pacientëve janë të ndryshme. Ke edhe pacientët e cilët mund të thënë se janë të kënaqur, ke edhe pacientët e cilët mund të thënë se nuk jemi të kënaqur. Po mbaret edhe ato çka presin dhe çka kërkojnë nga ne. Ne mundohemi dhe nuk dyshoj që ka mjek i cili nuk do ta kryej punën ashtu si mendon ai dhe sipas mundësive të tij. Mirë, po, ja kjo është gjendja dhe mendoj se nuk është vetëm në shëndetësi kështu gjendja, dhe me thonë, ashtu si që është atmosfera. Po se jemi në shtetë ende në tranzicion. Edhe, në knaqë fakti që, për shambull, besoj se qeveria e ka kuptuar se ku është problemi në shëndetësi dhe kësaj radhe të angon pak më tepër ndoshtë të mendoj shëndetësin. Pra ndaj, kur përmendi drejtori se tash do ketë rritje, në me thonë, 10%, mirë po me një protest shumë të vogël fituan edhe motat, personeli mesëm, në me thonë, këtë dhe jetë 5%, në me thonë, rritje në janar. Ndërsa në shtator të gjithë punojnë si shëndetësor. Pa marë parasysh, në me thonë,
që ka punoj në shëndetësi. Do më thonë 500 dhe jetë në shtatorë. Ndrimi natës është problem në vete. U dilni ju hakësh mjekve të cilët punojnë ndrimin e natës, motrave? Sa i takon për ndrimin e natës, a nuk i dhe sari. Doktori është prezent, bitë gjitha kemi hipja në kërë sarive, si në mos lanëve kirurgikale dhe ato lanëve intrinsike. Mi për këtë pari ka një dalim pa ke lanëve kirurgikale, ke lanëve kirurgikale, në krasim nga lanëve intrinsike. Tash kërë sarit ka nevoj, edhe më shumë mirë, po dhe diku pak u balansu, pak sa dhe më thjeshtë edhe thjeshtë dhe diku ndikoj pak e gjepi i mjekut. Kërë sarit, flasim për kujtë sarit. Tash ka këtu një farë loj ndryshimi. Doktori është prezent dhe i din këto sende. Karakteristika saj është se ditëve të shtuna, po është pagesa më e madhe në krahasim prej ditëve tjera të rregullta të punës, dhe dita e premte, mirë dhe dita e diell, nga orari që është faktin nga orët që janë kuestar, ato faktisht këto dy ditë paguan një lloj, e premte dhe e diella, në krahasim nga shtuna që paguat 100% nga ti, kuestaria, në dhe ditë të tjera faktisht që janë afro basorës 16 në kuestari. Si përfundim, dhe diku, është pak e kapshme, kjo loj, thanë në fekrat kolla për një kuestari të një mjeku specialist. Doktor? E kupte ku kueri po e entën e pyetjes. A u dilni, shumë thjesht në gjuhë popullore do jo them, a u dilni hakësh mjekve të cilët punojnë 24 orë? Po, ju them juve se me të vërtet momentalisht ju jeni ata që drejtoni me spitalet po, e përgjithshme, po, di vërgosila. Është dalimi në tërmjet asaj punës e natës gjatë kujdestaris edhe gjatë turnit. Dhe më thënë atët të cilët punojnë në turnit, që ka du të thëmë, dhe më thënë punojnë prej 7-ve dhe në ora 7 është si gjatë ditës dhe prej 7-ve në mbrëmje, deri në 7 në mëngjes, ka një tim, dhe më thonë, të koeficientit të punës së natës i cili trajtohet prej orës 10 deri në ora të 7 ose 8 në mëngjes. Ndërsa, ato të cilit i bëjnë kujdestari 24 orëshme, ato pagohen për kujdestari. Dhe ajo pagese kujdestarisë, dhe më thonë, i ngërthen këtë të gjitha pageset të cilit i takojnë atë. Ka, dhe më thonë, interpretime të ndryshme në këtë aspekt. E tash, mirë po, janë institucionet tjera ato cilet duhet të interpretojnë atë se si duhet ne të bëjmë pagesën. Dhe më thonë, nuk mundemi të përshonë të bëjmë pagesën kokë në vete. Dhe më thonë, duha unë këshu të paguj ose ashtu të paguj. Dhe më thonë, unë e kam bafë, personalisht unë e di për shumë se ku është esenca e pyetjes uj. Po jeni mjek, doktor, e jeni gjatë gjithë kohës kujdestari, për shumë, ose am do që më saltë të operacionit tjeni. Po, po, i dini shumë mirë këto probleme, se mos haroni se dhe ju keni qenë para se me qenë drejtor, keni qenë tjeshtë kirurg. Jo, unë edhe tash edhe kësaj kohë i ndihmoj kolegëve, për arsye se në qoftë për shkak nuk ju kisha ndihmuar, do të ishte pas çoroditje në kujdestaritë, në orarin, dhe dokush do të ishte ngarkuar më shumë se sa që mund ta duronë një kirurg. Dhe ne jemi munduar që gjithmonë t'i pagojmë ato të cilën ato e kanë punuar. E tash, do më thonë, ajo më varen nga ajo se kush si e interpreton pagesën, mirë po pagesa ka si pas regullave, ligjit edhe pagesa bëhet në atë mënyrë, si është bërë dheri tash. Drejtor, ju duhet të keni këtë problem më të madhë, ndoshta ju për pagesën, po me kujdestaria, po ju? Se keni deficit njëgë. A ti për benin zori, a kubi keni është pa mishë, ne kemi vetëm kujdestarina. Pra ndër edhe vetëm kujdestarinë e kemi, edhe jo rastisht e përmenda, falit kujdestaria që mire falit për orë 16 njerë në orë 8, ma ndër ato mje ke kanë ditë të lirë në jasit ditë punën, a se e takon pra ndër jo rastisht e përmenda ditën e premte dhe ditë të shtunë, që pagua kujdestaria pak më tepër, dhe dita e djelë. Në krasim për ditëve tjetë të punës. Besoj që keni gjetë zgjidhje më të kapë. Qajrë se kene shumë bukë përmend që botë kujdestaria lanë kirurgikali me ato internistike dhe mjekët të cilët jenë në thirje dhe në gatishmëri. Në krasim për që përmend doktori që gati në çdo reparti ka mjekët prezent. Po, ishte i qartë dalimi dhe me thënë sa i përket kuadrit. Shkurt, eventualisht, komplikimet si i zgjidhni gjatë një ndërhyrje kirurgjika apo ndo një problemi tjetër shëndetësor të pacienteve në spitalin tuaj? Ne përmendëm që si është rast urgjent, zakonisht mjeku kujdestar është i detyruar pa tjetër të thret ose në thirje mjekët tjerë, në që varësisht nga lamia e lëndimit, në që se është një i lënduar, dhe më thamë dhe thret kirurgun, dhe thret anestezologun, në që se është diçka që të themi një trupi huj, dhe thret orëtorinolaringologun,
doja në rrugët e frimarës apo dikë tjetër. Tharun se në atë mënyrë organizohemi, do nga dëshmëria dhe në thirrje. Edhe eventualisht bëhet një ekip i thar prej 4-5 do mjekëve specialist, edhe mande përcaktohet a ordri diku për të për cil apo për të shëruar ti pari, nëse atë vendosi do të përcjellet në një mjekësinë. Ose më lartë në terciale, zakonin në terciale, e ju do tjetë qabullose në Stetov ose në Shkup. Në Shkup, po. Do një rast komplikimi që do një ta përmendni, ose si zgjidhni këto raste, apo do të vazhdojmë veç në planet për të ardhme, se më veç të drejtën, deri në fundi kemi disa minuta. Komplikimi duhet jetë me të vërtet komplikim shumë serios, të cilin ne nuk do mundemi të zgjedhim, atëre organizojmë transport për në klinikën e Shkupit, më thonë, nuk kemi ashtu probleme të voglet të cilet na qesin të lashe të mëdhaja, për arsye se ne i kemi të kompletuar aspektin e ekipit i cili gjdo branshë e ka mjekun kujdestar adekuat me përvoj të gjatë të punës, dhe kështu që thash, komplikimet e rënda na qesin të lashe dhe të transportin për Shkup. Shpalosni planet për të ardhme shkurtimisht? Keni bërë një plan kështu? Po, pa tjetër, me thonë, me kretë kjo ta rumullaksojmë vitin e kaluar, i cili shpresoj se dhe jetë për mu personalisht shumë i sukseshëm, jam shumë i kënaqur që arriti spitali Gostivarit deri këtë situatë që mbas disa viteve të jetë në kondicion të mirë, dhe këmë bë planet për vitin e ardhshëm, i cili dhe tjetë në investime, komplet renovim total i repartit të pediatrisë, renovim komplet, në më thanë, diçka risiere, në projekte sipër, gatshëm është projekti i renovimit të repartit të kirurgjisë. Këto janë dy projekte të mdhaja, dhe pajisja me aparatur të cilë kam planifikua, dhe më thonë sa i përket edhe krimit e një sale të re të operacionit, dhe dhe më thonë që se nuk arim që të sigurohet ndë një aparat i rengenin nga ana e ministris, unë jam i gatshëm dhe ne jemi i gatshëm me bugjetin të cilën e posedojmë, dhe ta sigurojmë rënda vitit, dhe mbi gjitha planin të cilën e kemi bo, për arsye se ne për momenti kemi afër 17 specializant, dhe me thonë, mjek në specializim të cilit i ka dërgu spitali, 4 ose 5 i kemi me kofinansim në specializim, edhe 2 ose 3 janë në specializime private të cilit e njëmë, dhe shpresoj se ato dhe ta mbyllin atë numrin e nevojshëm të cilit spitali Gostivarit ka nevoj, ndërsa plani im është, dhe me thonë, që i mrenda vitit të sigurim edhe mës pak të 20 specializime për ta përmbyll vazhën e asaj se kak viti 2022-2023 në spitali Gostivari dhe kjetë një pensionim të një numër të matë të specialistëve dhe duhet planifikohet ajo për arsye se atëre 2023-2024 mund paraqitet problem i cili munges definitivisht në qofë se tash nuk planifikohet për arsye se specializimi nuk bëhet për 2 vjetë dhe më thaj zgjatë 6 vjetë që që shpresoj se kjo është piksionimi kryesor. Ka këtu dele dhe një tem tjetër për mjekët në pension dhe si do të zavendësohen ata. Nuk kjo në më gjdo njeni nga mjekët e ka vazhduar bas 64 shqit është duke punuar. Doktor Bakiu, qëpar është ajo që dhe të këshit dashër për fund të emisionit të ndani me... Vitin arshëm, kemi bëmën një projekt program, e së pari thamë që faktisht të ngonë punat tematit bardhët, që ka me dojmë për pranimin dhe për përmisimin e bugjetit, bitë gjitha dhe kemi bëjë një projekt për qështën e infrastrukturës të spitalit. Kur përmendim për qështën e infrastrukturës të spitalit, është mirë faktisht kemi për cilë dhe programe dhe një projekt në Ministri e Shëndësisë për qati pari kura ndodhen aparaturat e shërbimit të rengenit. Se kemi e do aparaturat shumë të mira dhe bitë gjitha nga korporate italiane jenë afro 1 milion e diçka euro, edhe ashtu që është e nevojshme që të mbyllet ose të mbarohet ai hapsire, thamë, që të adaptohet për që të aparatin që e kemi, edhe kemi këtu parë kemi bërë në do projekte tjere që e kemi në Ministri për infrastrukturën e spitalit. Mi për thjesht, ma kiqe është faktikisht për të arshmen të mendojme pranimin, basikimi, deficit të kuadrit një edhe për mjete dhe aparaturat të sofistikuara. Regull, krejt shkurt ju lutem, porosi qoftë në adres të shikuesve, qoftë si menager të këtyre dy spitaleve që po i përfaqësoni sonte, dhe gjithësi edhe si mjek, por pse jo edhe në adres të institucioneve më të larta? Po kësha përmendë të pari që faktikisht jemi një qendër shumë e vogël si Dibër, ashtu që duhet të ediku edhe pacientët si pacientë,
kanë të drejta, mbi të gjitha për çdo lloj shërbimi, mirë po duhet të gjejnë gjuhë të përbashkët dhe mirë këta, më vjen keq se duhet për me përmenda, se jenë në numër shumë të vogël, edhe të shfizoj rasin ti përshëndes kolegët Dibran, të cilët non stop si cilë për tive nga të përshdo ditë është në termini im. Mi për duhet të ediku edhe pacientë dhe nga kupton për angazhimi që i kemi, për angazhimi që i kemi. Edhe bitë gjitha, a ne jemi ato për, thamë thjesht, për shërbimin atyre pacientëve. Për shërbimin atyre pacientëve, mi për shmi që faktisht edhe pacientë nga kuptojna. Rego, të rja kupi? Mesajim është i njëjtë, përse kërkoj një mirë kuptim nga pacientët, në kuptojnë se ne mundohemi të bëjmë punën tonë edhe për atë të cilët deri tash jemi përgatitur gjatë gjithë tyre viteve, studime, specializime, dhe mundohemi që t'japim më të mirën që mundemi nga ne, po këto janë mundësitë të cilët ne për momentin i posedojmë, mi po mbi gjitha ju kisha dëshiruar për vitin e ashëm shëndet. Ajo dhe t'kishe qenë më nevojshme për ata, ndërsa neve t'na jape, në më thonë, kuraje për punë dhe t'i shërbejmë ato qithër kur t'kenë nevoj. Unë ju falemdroj sincerit që ndatë ko u lodhët, u munduat, u thtuat bajagi për të ardhur këtu në provita dhe ju uroj suksese në të ardhën dhe shpesoj që gjitha këto plane për cilat folët sonte ju do i realizoni dhe ma mërë menja se kur do vi qoftë në Gostivar, qoftë në Dibër, do shofë që keni realizuar gjithë këtë që mos teme premtuat e fatë sonte, e publikuat këtu. Shpesojmë të gjitha dhe më vjen mirë që e palosme në këtë emision, mbi të gjithë rruri sukses dhe mbi të gjitha atë për me doktori shëndet. Faleminderit gjithashtu, faleminderit. Shëndet edhe për juve shikues të nderuar. Ju urojmë dhe para së gjithash ju informojmë se edhe të hënën tjetër ne do kemi drejtor të spitaleve tjera, se kush doje do duhet të qëndroni dhe të nëndyqni të hënën e ashme. Dirja termin veçit.